Rikthyer përsëri në çdo aspektim të drejtë për drejtë, është momenti për të ndjekur disa lajme. Më pas do t'i komentojmë me të ftuarit tanë, do ndalemi te një lajm i rëndësishëm i ditës sotme, por edhe ndër më të rëndësishmi në vitet e fundit për sa i përket sigurisë në vendin tonë, ku në Kuçovë u ha baza ajrore që do shërbejë si një qendër taktike për NATO-n. Në ceremoninë morën pjesë krerët më të lartë të shtetit dhe përfaqësues të aleancës. Të parët që u ngritën në ajër duke dhuruar spektakël në qiellin e Kuçovës ishin dy avionët, 2F-35, 2F-16 dhe 2 Eurofighter, demonstruan kapacitetet taktike dhe teknike të këtyre avionëve ushtarak. O pas u ngritën dronët Bayraktar që u sollën pak ditë më parë nga Turqia, për herë të parë në ajër edhe dy helikopterët e rinj Black Hawk. Pas përfundimit e investimeve që zgjatën rreth 2 vite dhe kushtuan 50 milion euro, sot u inaugurua baza ajrore taktike e NATO-s në Kuçovë. Aty ishte edhe menaxheria e përgjithshme e agjencisë së NATO-s për mbështetjen dhe prokurimet. Punimet u përmbushën brenda afateve të pritshme dhe në përputhje me buxhetin fillestar. Një arritje vërtet sfiduese, duke pasur parasysh edhe trazimin e zinxhirit të furnizimit, gjithashtu edhe inflacionit që ndodhen gjatë realizimit të projektit. Kuçova është tashmë një stacion modern për operacionet e NATO-s në Ballkanin Perëndimor. E gjithë ceremonia, ku së bashku me personalitetet politike ishin drejtues të strukturave dhe ushtarak të lartë të vendeve partnere të aleancës, atashet ushtarak, është vëzhguar nga avioni ushtarak i Shteteve të Bashkuara, i nisur nga Britania e Madhe, dhe që ka fluturuar mbi detin për ballë Vlorës. Hapjen e bazës së re të aleancës, kryeministri Edi Rama e cilësoi si një element sigurie për Ballkanin Perëndimor, i cili nuk mbetet i parrezikuar nga kërcënimet ruse. Sot jetojmë në një epokë tjetër, dhe fatmirësisht Shqipëria gjendet në anën tjetër, e bazë e cila është një tjetër element sigurie për rajonin tonë të Ballkanit Perëndimor, i cili e dim mirë se është një rajon jo i parrezikuar nga kërcënimi dhe ambicjet neoimperialiste të Federatës Ruse. Ministri i Mbrojtjes së Italisë Guido Croston, të cilin Rama e falenderoi posaçërisht, kishte ardhur edhe me disa avion luftarak me vete. Sigur që horizonte të tjera, bashkëpunimi dhe miqësia mes Italisë dhe Shqipërisë na presin. Faleminderit të gjithëve ju, roft Shqipëria. Nga ana tjetër, kreu i ekzekutivit Rama u ndale edhe tek planet për ndërtimin e bazës ajrore detare të NATO-s në Porto Romano. Me shpresën dhe besimin që kjo bazë e re taktike ajrore e NATO-s do të shoqërohet në vitet në vijim nga baza e re detare e NATO-s në Porto Romano, gjë për cilën po punojmë ngushtësisht me NATO-n. Të pranishëm në ceremoni ishin general Pablo Sanchez de Lara, ministri turk i mbrojtjes Yasar Giler, si dhe i ngarkuari me punë i ambasadës amerikane në Shqipëri David Winster. Nëse hedhim sy rreth nesh, po të hedhim sy se bazat e tre është ndukshme se Shqipëria është më shumë se sa kur e gatshme që të marrë dhe më shumë përgjegjësi për të mbrojtur sigurinë e paqen mes të tjerash edhe prej këtij vendi. Urojmë që baza ajrore Kuçovës, të cilën po inaugurojmë sot, të jetë një ugur i mirë për Shqipërinë dhe aleancën. Ky është një tjetër ugur kilometrik në përkushtimin e vazhdueshëm të Shqipërisë ndaj parimeve të NATO-s, të mbrojtjes së paqes, lirisë dhe demokracisë. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi dhe shefi i Shtabit të Forcave të Armatosura General Major Arben Kingji ishin hapësit e kësaj ceremonie të rëndësishme. Erdi koha që në Kuçovë të ndjehet jeona e avionëve të NATO-s. Kjo bazë do të luajë një rol të rëndësishëm për të përgjigjur kërcënimeve që vijnë nga kufiri lindor dhe jugor i aleancës. Presidenti i Republikës Bajram Bega i fundit në rendin e fjalimeve u shpreh se rihetëzimi i bazës ajrore të Kuçovës shënon një kapitull të ri në historinë e mbrojtjes dhe sigurisë së vendit dhe të gjithë rajonit tonë. Ky investim merë një rëndësi të veçantë, sidomos në kushtet kur siguria në hapësirën euroatlantike është e rrezikuar. Agresioni i pa provokuar i Rusisë ndaj Ukrainës, situata në lindjen e mesme dhe në rajonet të tjera, përbëjnë sfida për interesat dhe blerat që përfaqëson bashkësia euroatlantike.
Baza aerore e Kuçovës është ndërtuar në vitet 1950, por doli jashtë përdorimit në vitet 90 dhe tashmë ajo rikthehet sërish në punë. Jemi në lajme të tjera ku hapja e bazës së Kuçovës për opozitën shton rëndësinë strategjike për Shqipërinë. Kreu i PD-s Luzim Basha tha se ky është një hap pozitiv për të gjithë rajonin, ndërsa për kreun e Partisë së Lirisë Ilir Meta vlerësimi që vjen nga NATO kërkon që Shqipëria të marrë përgjegjësi të reja në rajon. Ky moment që shënon hapjen e bazës aerore të NATO-s në Kuçovë edhe për opozitën është moment historik. Në një zë drejtuesit opozitës e cilësuan lajm të mirë jo vetëm për Shqipërinë, por për të gjithë rajonin, në një kohë kur bota po përballet me sfida të mëdha të sigurisë. Ky është një lajm i mirë jo vetëm për Shqipërinë, por për sigurinë e të gjithë rajonit në një kohë të trazuar dhe të kërcënuar nga përpjekjet e Rusisë për të krijuar vatra të reja konflikti në Ballkanin Perëndimor. Përzgjedhja e Kuçovës si vendodhje kësaj baze është një vlerësim që NATO ka për Shqipërinë dhe kontributin e saj në sigurinë e rajonit tonë në veçanti. Partia e Lirisë është e përkushtuar që NATO të forcohet më tej si në aspektin politik, ashtu edhe atë ushtarak, dhe garanton se do të mbështesë fuqimisht edhe në të ardhmen bashkëpunimin strategjik me aleancën. Zgjerimi i NATO-s në Ballkan është një kontribut përcaktues për sigurinë, për paqen, por edhe për vetë vlerat e demokracisë. Edhe deputetja demokrate Jurida Tabaku veçoi në rrjetet sociale se hapja e bazës së NATO-s është dëshmi e rëndësisë strategjike të vendit tonë. Por në mesin e reagimeve në radhët e opozitarëve pati edhe rezerva. Deputeti i Rithemelimit Aslan Dojani tha se lishvendësit e pakicës u ftuan në ceremoninë e Kuçovës, por u lan pakarrige. Në lidhje me këtë bazë, por edhe rëndësinë strategjike që ajo krijon për vendin tonë dhe për rajonin, do të lidhemi në këtë moment me ish-ministrin e jashtëm, zotin Edmond Panariti. Zoti Panariti, faleminderit, kënaqësi që ju kam në studio live. Faleminderit ju kushtesën, kënaqësi. Si e keni parë këtë bazë, hapjen e saj, këtë bazë të rëndësishme në Kuçovë nga ana e NATO-s padyshim, dhe çfarë do thotë kjo për një vend vogël si Shqipëria? Do thotë është një ngjarje historike, është një bekim për sigurinë e vendit dhe për sigurinë e rajonit. Reaktivizimi i bazës së Kuçovës dhe tashmë shndrimi i saj në një bazë operacionale për NATO është një mirë e madhe për sigurinë e vendit, i cili për hir të vërtetës ka aftësi të kufizuara ushtarake, mbrojtëse. Prandaj, duke patur bazën e NATO-s brenda territorit të tij, rrit ndjeshëm edhe kapacitetet e tij mbrojtëse në rast të sulmeve të mundshme. Duhet kemi parasysh që ndodhë një situatë të jashtëzakonisht kritike, luftën e kemi tek pragu, kjo nuk është më retorik, po është një fakt, dhe aq më tepër në rajonin e Ballkanit ne kemi dy vatra të nxehta, të cilat potencialisht mund të rrezikojnë gjithë rajonin. Është Bosnia, të cilën unë e konsideroj një fuqi të mirëfillt baruti, Dodik, i cili mund të konsiderohet një aleat besnik i Putinit në rajon, Qartëzi, kërkon destabilizimin e Bosnjës, por kjo natyrisht do të rrezatojë në të gjithë Ballkanin. Keni natyrisht edhe çështjen e dialogut Serbi-Beograd, Serbi-Prishtinë, ku kemi një qëndrim intransigent të establishmentit serb, i cili nuk e njeh Kosovën, i shmangë dialogut dhe ndjek me kërshëri dhe me interes të përparimet shpresoj që të jenë përkohshme të Rusisë në frontin me Ukrainën, duke shpresuar që ata të prezantojnë edhe në rajonin e Ballkanit. Prandaj vendosja e NATO-s në Shqipëri, në bazën e saj në Kuçovë, jep një garanci të madhe për rajonin, që nuk lejohet që të kemi avancim rus nëpërmjet shteteve proksi që ai ka në Ballkan. Pra kjo, unë e theksova pak më parë, është një e mirë e madhe për Shqipërinë, por edhe për vetë rajonin. Për Shqipërinë, sepse buxheti mbështetës i Shqipërisë është relativisht i kufizuar, ne kemi në mos gabojmë një buxhet rreth 364 milionë euro, që është 1.85% e GDP-s, e prodhimit përgjithshëm bruto, që është 9.2%, që është dhe ajo e përcaktuar si kontribut që shtetet anëtare duhet të japin në NATO. Shpresoj që angazhimi jonë nëpërmjet vendit në dispozicion të Kuçovës,
për llogaritet edhe si një kontribut in kind, në këtë mënyrë ne ta plotësojmë dhe ta kapërcejmë madje këtë detyrim që kemi ndaj NATO-s. Por ne kemi dhe kapacitet kufizuar edhe njerëzore, nuk i kapërcejmë më tepër se 6700 dushtarak. Kështu që vendosja e bazës dhe aq më tepër furnizimi i saj edhe në të ardhmen me pajisje për të qenë gjendje për të kryer operacionet e parashikuar në strategjinë e NATO-s në këtë rajon, shpresoj që do të jetë një kontribut shtesë për të fuqizuar forcat tona të armatosura. Aq më tepër që me sa duket ka dhe një interes për riaktivizimin e fabrikave tona të prodhimit të municioneve. Ne kemi pasur dy qendra të prodhimit të municioneve në Poliçanë dhe Mjekës. Poliçani kryesisht ka prodhuar armatim të lehtë, kurse Mjekësi ka prodhuar municione, kryesisht mina toksore dhe preda. Kështu që Shqipëria e ka dhe këtë mundësi për të kontribuar, natyrisht me ndihmën e aleancës, për të qenë gjendje për të kontribuar edhe ajo me materiale luftarake të lehta dhe me municione. Po të kemi parasysh, në Ukrainë janë to që mungojnë kryesisht. Pra, ndryshe nga sa mendohet, në frontin e Ukrainës, çështja kryesore nuk janë armët e sofistikuara, nuk janë raketat balistike apo dronet, janë municionet, preda. Ato janë që mungojnë kryesisht. Prandaj edhe interesi i shtuar dhe i demonstruar dhe nga presidenti Zelenski në planin e tij në summit për të pasur një mundësi furnizimi, pse jo dhe nga Shqipëria, ishte realist. Ndërkohë që Rusia në fundin e saj e ka më të konsoliduar këtë furnizim nga industria e saj armëve, e cila ka qenë e stabilizuar prej kohësh dhe vazhdon të provojë municion dhe armatime të tjera për të mbështetur trupat e saj toksore, por furnizohet nga aliatët e saj si nga Korea e Veriut. Ndërkohë Europa, do thoja, e nënurisur nga 60-70 vite paqe, nuk i kushtoi një rëndësi të madhe industrisë prodhimit armatimeve. Tani po i rikthehet, po do të kërkoj kohën e saj, sepse nuk mjafton të kesh vetëm para, po duhet të kesh edhe mundësi ku të bësh blerje të municioneve, ku nuk i ke, atëherë parat mund i kesh, po nuk e burime furnizimi. Prandaj roli i Shqipërisë në këtë mes është jashtëzakonisht i rëndësishëm, jo vetëm për mbrojtjen e saj, por për gjithë rajonin. Prandaj unë konsideroj një ngjarje historike, shpresoj që kjo do të rezatoj edhe në fuqizimin e aksive të mbrojtse të vendit. Shqipëria ka pas trashëguar një mbrojtje të mbrojtshme me breza të jashtëzakonshme. Do të thonë që pasur ne i kemi anatemuar dhe bunkerët dhe fortifikimet, por më sa duket po rikthehen përsëri në nevoje për ta. Natyrisht nuk mund t'i rehabilitojmë ata, por një pjesë të tyre aty ku është e mundur, ato edhe mundet të rehabilitohen, natyrisht kësaj radhe me ndihmën e NATO-s, në mënyrë për të qenë si breza të mbrojtjes së mbrojtshme kundra mësimeve të moshme që vendi mund të psojë. Sigurisht vendosja e bazës së NATO-s na ngarkon me një përgjegjësi akoma më të madhe për të forcuar natyrisht probavimin e mbrojtjes, sepse në rastin e një sulmi të mundshëm, rastin e një lufte, ne do të jemi më të ekspozuar, pasi do të tendohen si do të lançohen operacione ushtarake nga baza e Kuçovës për të mbrojtur rajonin. Po ashtu duhet përgatitur edhe për kundërpërgjigje nga pala armiqësore, e cila do të godas. Prandaj duhet që çfarë do thot? Pala armiqësore mund të godas. Për çfarë e keni konkretisht, zoti Panarit? Si keni parasysh Rusia dhe gjithë shenjtë e tjera, qoftë do të krijohet një konflikt i armatosur, kuptohet do tentojë që të sulmoj bazat e NATO-s. Dhe Shqipëria tashmë është një nga bazat e NATO-s në Shqipëri, në gjithë rajonin. Prandaj përveç përfitimeve, ne duhet të përgatitemi edhe për të përballuar kostot e luftës. Natyrisht po të bëjmë në bashkëpunim të ngushtë me NATO-n, me Shtetet Bashkuara të Amerikës, por kjo kërkon natyrisht edhe mobilizim të mbrojtshëm, siç thash pak përpara, fortifikimet, rikthim në administrim të ushtrisë të atyre territoreve që për fat keq u lanë të tretëve me koncesion për ndërtimet civile. Ushtria do të rimarrë një herë pronën e saj, patjetër, dhe të ndërtojë kapacitetet e saj mbrojtëse atje,
duhet pse jo në nëpër qytete ne të kemi edhe fortifikim për mbrojtjen civile. I kemi pasur gjatë kohës komunizmit, për një farë kohë i kemi konsideruar gjëra qesharake, sa askush nuk mendonte që në bazë 60 vite shpatje do të riktheshim përsëri në një situatë dramatike, pra luftë, dhe ato natyrisht mund të kërkohen për të stërruar, popullsin në rastin e një luftë, askush nuk e preshën luftë. Madje në konferencë sigurisë gënim, u tha qartë, mbroni vetëm. Pra, do të na mbrojë NATO, sigurisht, por do të jemi në gjendje edhe për të mbrojtur veten. Prandaj gjithë këto, kjo infrastrukturë që ka pas qenë ekzistuar, që degradoi për gati 30-40 vite, duhet aty ku është mundur të riabilitohet për të qenë një mbështetje e këtij investimi shumë të rëndësishëm që NATO ka bërë në Shqipëri në bazën e saj të Kosovës. Pra kërkohet një sinkroni midis këtij investimi të madh të NATO-s dhe potencimit të kësaj baze me infrastrukturë moderne dhe me pajisje të sofistikuara ushtarake, shoqëruar kjo natyrisht me kontributet e qeverisë shqiptare për rehabilitimin e infrastrukturës mbrojtjes, për i marrë një herë në kontroll nga ushtria të gjithë pronave të saj, riparin e tyre kontratave që një pjesë të këtyre territoriave japin të tretëve për investime nuk e dinë çfarë. Tashmë nuk mund lejohet që asetet e ushtrisë të devijojnë për qëllime të tjera. Ato do të shërbejnë vetëm mbrojtjes së vendit. Ndërkohë, zoti Panariti, po. Për në kuadrin e aleancës. Mendoni që duhet të rritet ende buxheti për mbrojtjen apo jemi mirë në këto parametra dhe duhet të ndalem pak edhe në situatën makro, pra në situatën në Rusi, por edhe lidhur me Europën perëndimore, deklaratat e ashpra me Gjermaninë. Shikoni realisht që mund të kemi një konflikt në të ardhmen të armatosur Europë, kur flasë Europë kam parasysh NATO-n me Rusin, apo duket e largët? Që e para punun për buxhetin. Po. Ka një detyrim, po që Shqipëria duhet të ambulojë duke kontribuar në buxhetin e NATO-s me 2% të prodhimit përgjithshëm brutto. Aktualisht ne kontribuojmë me 1.85%. Por mendoj kontributi nuk është vetëm para, është kontribut në in kind, që shumë, pra me duke bënë në dispozicion pjesë të territorit, infrastrukturën e ekzistuese. Këto në të mishë kthehen në vlerë monetare dhe bashkarisht edhe në kontributin financiar nga buxheti i shtetit synojnë që të arrijnë atë 2% dhe ta kapërcejnë. Kjo është sfidë që NATO e ka edhe për vende shumë të fuqishme se ne, të cilët ende nuk e plotësojnë këtë detyrim. Madje ish president amerikan Trump kohë të fundit u pronuncua natyrisht në mënyrën tipike të tij për detyrimin që vendet anëtare të NATO-s kanë për të plotësuar detyrimet financiare ndaj kësaj organizate. Shqipëria besoi se edhe me këtë kontribut që ka bërë, duke vënë në dispozicion një pjesë territorit të saj bazën ushtarake të Kosovës, kontribon indirekt dhe financiarisht në buxhetin e aleancës. Por pse jo, duhet të riparë edhe njëherë buxhetin me tendencë rritje. Pa jo që mua më shqetëson më shumë, është që ne duhet të investojmë edhe në mbrojtjen e mbrëmshme të vendit, nëpërmjet brezave mbrojtjes, nëpërmjet infrastrukturës mbrojtjes, mbrojtjes civile. Sepse e ju përmendë pak përpara sa e mundur është pasja e një konflikti është shumë e mundur. Asnjëherë që nga fundi i luftës së sotme nuk kemi qenë në një situatë më të rrezikshme. Nuk dihet se do të shkojë lufta midis Ukrainës dhe Rusisë. Kemi pasur disa zhvillime jo shumë pozitive në front, ku Ukraina është detyruar të rrihiqet në disa qytete nga drita kohët e fundit. Mendohet që është një tërheqje taktike dhe synohet që të rimerin përsëri këto territore, po kjo mbetet për tu parë, ndërkohë që mbështetja për Ukrainën duhet t'jetë akoma më e madhe. Shpresoj që të zhbllokohet ndihma e premtuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës për gati 60 miliard dollar në Senatin Amerikan, po kështu duhet kemi një koezion dhe një sinkroni dhe sintoni dhe primit dhe midis shteteve europiane antarë të NATO-së. Por shikohet një shqetësim i madh, kjo duke edhe në deklaratën e presidentit francez Macron, i cili nuk përjashtoi edhe trupat në territorin
e Ukrainës, që për ju dhe për të skrijoj shumë debat dhe kundërshti. Po, kjo në një farë mënyrë të regon galvanizimin e situatës dhe shqetësimin e madh që gjithë bota demokratike, fronti perëndimor ka ndaj avancimit rus, sepse kjo padyshim do të sillte pasoja në radhë parë për shtetet në kufi me Rusin, veçanërisht për Moldavin, por dhe shtetet baltike, dhe do të rrezikonte më një herë edhe në Ballkanin Perëndimor, ku praktikisht Bosnia dhe Serbia janë, dhe këtu nuk po e teproj, janë shtetet proksi të Rusis në rajon. Pra, çdo avancim atje kthehet në një tendencë për destabilizim në Ballkan. Në këtë pikpamje, edhe njëherë theksoj rëndësin historike të pranisë së NATO-s në Shqipëri tashmë me një bazë ushtarake, e cila do të krijojë premisat në të ardhmen dhe do të induktojë patjetër edhe fuqizimin e kapaciteteve ushtarake të vendit, qofshin ato logjistike, qofshin edhe këto me armatime. Do të dëshiroja shumë që Shqipëria të rimerte se jo, sepse i ka ato, natyrisht jo në standardet e duhura, po me pak investim, mendim nga NATO, dy uzimat tona ushtarake mund të prodhojnë armatime të lehta dhe municione, të cilat do të rrisnin fuqizimin, do të fuqizonin aksin mbrojtëse të ushtrisë shqiptare, por pse jo edhe do të kontribonin në nevojat e NATO-s për të mbështetur operacionet e saj në zonat me konflikt. Zotë Panariti, për të rikthyer pak te situata brenda vendit dhe ajo që çfarë duhet të bëjë Shqipëria sipas jush, a duhet merren hapa të tjerë, ndoshta ushtria me detyrim ose rezervistët? Për, është folur këto kohë në fakt e hedhur si teza, nuk e di cili është mendimi juaj. Jo, unë ushtria jonë është bazuar, është një ushtri profesioniste, pra janë ushtarë, të cilët paguhen dhe janë rekrut profesionistë. Po ju më ngrit një qështje shumë me interes. Natërisht, nuk janë vetëm trupat e rregullta ato që duhet të mbarin përgjegjësinë për mbrojtjen e vendit në rast të një agresioni, po janë edhe rezervistët. Ne kemi trupa rezerviste, po unë do të thoja që nuk duhet të konsideruar tabu situatë rikthimi i pjesëshëm i një trajnimi apo një shërbimi ushtarak. Unë do thoja që edhe në si pjesë e programeve shkollore, në një lëndë veçantë të rritë tanë duhet marrit elementet bazë të edukimit ushtarak, të përdorimit të armëve të lehta, të njohurive balistike, të mbrojtjes ndaj sulmeve, të cilët ne i kemi pas marrë për region para 30-40 vitesh, ndërkohë në situatë edukimi ushtarak është pjesë edhe e një edukimi patriotik të rinisë, e cila duhet mësohet që ka dhe detyrime ndaj vendit, ka dhe detyrime ndaj adeut, ndaj mbrojtjes së tij. Prandaj nuk më duket e tepërt që të shikohet kjo edhe si një pjesë e masave që duhen rimarë për të fuqizuar hapësirë të mbrojtjes të vendit. Pra nuk më duket e çepruar që ne kemi situash disa rishikime të masave që duhen marrë për rritjen e kapaciteteve tona me trupa ushtarake, se kemi edhe një fenomen, po ne rrëgohet rinia. Ne 80% të rinisë kemi jashtë. Kush do luftojnë prej, do luftojnë duke nërë. Kështu që duhet të ripare gjithë kjo, se si duhet të organizuar, nuk jam gjendë të them, duhet që bëjt konsultimi gjërë me të gjithë strukturat dhe specializuara në mbrojtjen ndaj sulmeve, në kapacitet njërzore që duhen, nëse duhet të mbajnë një trup ushtarake strikt profesioniste, e cilë nuk i ka përsem 6.000 individ, apo duhet të mbajnë të ashtojnë të edhe me baza rezerviste, apo me kontingjente të tjera, të cilët duhet të jenë pjesë e një trupe, cilët duhet të jetë gatshme për të mbrojtur vendin.
Pra është një diskutim që duhet bërë. Duke si punë i rikthemi situatë para 30-20 vitesh, ku as kush nuk do që të këtë mrava, po ne po këthemi realisht si kohë mrava. Ne po këthemi në kohën e luftës sot dhe jemi në prag të agresionet mundshme. Kështu që nuk as gjitha bu, kjo se vëndi ka nevoj për ndim, ka nevoj për kontribut, pa dëshim në shërinja, gjitha djera të kontribut, edhe ne, mosha jonë, është mosha tashme dhe të tjërë, po absolutisht kur bëjt fjallë për interesat e vëndit, nuk duhet kursyrë, nuk a gjimë shenjë që sa deo dhe mbrojtje ti, pra ndaj kjo gjë, papërsi se nuk e dëshërojmë, sepse ishim suar për një kod gjatë, një periud pache, por pacha, për, që të ruash pachin, duhet të përgatitish për luft, është një aforizm të njohë, kështu që të përgatitish, të kesh në dispozicion kontingjente për të përballuar sulmet mundshme, të rihabilitosh një infrastrukturë që ti e ke pasur të trashëguar nga periudha e komunizmit, por gjithashtu e ke të lënë bazdore të rënuar, e kam fjalën se siç thashë një herë ato stagnime të qytetit apo dhe brezat mbrojtëse që ne kemi pasur 2-3 brezat mbrojtëse në Shqipëri ka qenë praktikisht pa përshtatshme me 3-4 breza mbrojtëse fortifikimesh. Zotë Panariti, duhet kaloj, po, duhet kaloj të një tjetër diskutim. Zotë Rama ka thënë në pak javë më parë se nëse do ketë situatë lufte në Kosovë, Shqipëria është në luftë. Ka sinjale për ndoshta një tentativë tensionimi, por përtej tensionimit nga ana e Serbisë dhe çfarë duhet bëjë Shqipëria nëse mund të kemi një situatë të tillë? Jo, njëra më parë më vjen mirë që në mos fundi kuptohet që Shqipëria duhet të jetë sinkron në Kosovë, ka një luftë në Kosovë, do thotë luftë për Shqipërinë. Kjo duhet një të qartë. Kështu që mendoj në këtë mes Shqipëria duhet të kishte prekosh të sinkronizuar edhe politikisht veprimin e saj me Kosovën, po më mirë vonë se sa kur. Kështu që mendoj që edhe kjo bazë ushtarake tashmë instaluar në Shqipëri është një kontribut edhe për mbrojtjen e Kosovës, sepse siç thash situata është shumë kritike, nuk është ekzagjerim ajo që thon kryeministri. U mendoj që duhet tash në prag, dhe prandaj edhe NATO nëzitoj që ta vendosë sa më parë në veprim në funksion të bazë të rëndësishme ushtarake, pikërisht për që në gjendje për të përgatitur dhe lëshuar operacione ushtarake nëse do të ndodhemi në kusht një agresioni nga Rusia dhe ratët e saj. Kështu që mendoj që ka ardhur koha për të marrë seriozisht këto, ne do të japim një prioritet absolut tashmë mbrojtjes së vendit. Jemi të bekuar, jemi me fat që NATO vendosi që ta ndërtoj këtë kapacitet mbrojtës dhe operacional ushtarak brenda territorit të Shqipërisë. Kjo është situacion kolegusa dhe për të gjithë ne dhe për gjithë strukturat të ona që përposa sa që bëri NATO duke instaluar të bazë ushtarake, të rrisin kontribusin tonë në strukturat e mbrojtjes, qoftë me fortifikime, qoftë dhe ajo që përmendët pak më përpara, për zgjerimin e bazës kontribuese njerëzore në ushtrinë tonë në rezervist, apo dhe me, si të thuash, me mënyrat e tjera, në mënyrë që mundësisht rezervën tonë ushtarake ta kemi mbi 6700. Mundësisht ta qenë dhe 10.000 më shumë se aq. Zotë Panariti, kam një pyetje të fundit. Frika është përhapur tashmë në Europën Perëndimore për një rikthim të Zotit Trump, i cili ka bërë deklarata jo pak kontroverse në lidhje me NATO-n dhe me vendet që nuk arrin edhe kërkesat e nevojshme me 2% të prodhimit të tyre të brendshëm bruto. Besoni që një rikthim i Zotit Trump në Shtëpinë e Bardhë mund të krijonte një efekt negativ në Europë, sidomos përballë Rusisë apo jo? Jo, nuk mendoj kështu. Absolutisht. Para ajo që ka thënë Zoti Trump, është ajo që theksojmë të gjithë në NATO që vendet duhet të përmbajnë detyrimeve. Natyrisht është shprehur në mënyrën e Zotit Trump, po ajo mund të interpretuar nga të tjerë sikur kjo është një deklaratë jo e përshtatshme në këtë situatë. Por si thua se 2% që është një detyrim që duhet përmbushur nëse duam të kemi kapacitetet për të përballuar agresionin Rus, qartëzi, ky nuk është një qëndrim i ri i Zotit Trump. Zotit Trump e ka pasur për qëndrim edhe ku ka qenë presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ka kërkuar një angazhim më të madh nga anëshëdhëtarët e NATO-s për posa angazhimit të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Në këtë mes, mendoj që dhe kancelari Gjerman, Scholz,
doli në krah të kësaj deklarate, duke thënë që Gjermania do ta kapërcej 2% e kontributit në raport me prodhimin e përgjithshëm brutë në buxhetin e NATO-s. Kështu që nuk e shikoj këtë si një diçka kërcënuese, por e konsideroj si një presion pozitiv. Nuk mendoj që zoti Trump synon largimin e Shtetit Bashkuar në NATO. Po kërkon që përpos kontributit amerikanit, si ka qenë drejta një kontribusi i vetëm substancial në aleancë, të kemi një kontribut po aqë relevant të Shteteve të Bashkimit Evropian. Kështu e shikoj. Nuk mendoj që ndryshimi ose jo i leadershipit në Washington do të ndryshoj në strategjin, do të ndikoj në strategjin e NATO-s, në strategjin mbrojtëse dhe në rolin e saj mbrojtës në Evropë edhe më gjërë. Zotë Panariti, falenderoj shumë që ishin Studio Live, kënaqësi, falenderit. Si dhe për mua. Nuk o pasaj intervjisa është momenti për të shkuar në reklama që ndërmi ne këthemi pas pak, do flasim për sëri për sigurin, pasim e sa duket kohë të fundit, vion të jetë në qëndër të vëmëndje siguria e Shqipërisë, siguria e NATO-s, por gjithashtu edhe një deklarat që ka ardhur nga Zoti Rama në takimin që ka patur me presidentin e Ukrainës, Volodymyr Zelenski, që Shqipëria mund të kontribuojë në prodhimin e municioneve, gjë që Shqipëria e ka bërë të paktën para viteve 90 dhe a mund të arribojë përsëri në vitin 2024. Këthemi pas pak.